Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Vendose një qepën në këmpë dhe lëreni gjithnatën. Trajtimi pa kosto që kuron këto probleme. Shumë njërës kanë një histori dashuri u rejtje me qepën. Disa prityre mendojnë që kë produkt nuk duhet të mungoj në asë një recetë gatimi. Kurse të tjerë përpiqen të evitojnë atë në gjdo mënyrë, sidomosë gririn e saj që nga provokon të famshmet lotët e qepës, por pavarësisht kësaj qepa mbetet një ndërperimet më të dobishme. Sot do t'ju njohi me një trajtim që nuk do t'u amerte mëndja se mund të egzistante. Kjo recet duhet përdorur para se të bini në gjum. Merni dy qep të kuqe dhe pritini në form unaze. Më pas vendosë një posht shputës të këmbës dhe flini gjum. Tingëllon si një loj, por kjo recet e vjetër, e mjekësisë se lashtë kineze, ka një efekt të jashtë zakonshëm në përmjërsimin e gjumit. Në pjesën e shputës gjenden shumë baresa fije nërvore, të cilat veprojnë si pika hyrse për organet e brëndshme. Ato kanë lidhjet të ngushta dhe me vetë sistemi nërvorë, si që dihet qepët kanë vetit të forta antibakteriale dhe antivirale. Kur ne i vendostim në pjesën e poshtme të këmbës, ato heqin me një toksinat dhe përmjërsojnë gjumin. Kur të zjoni në mëngjes, do të jeni më të qetë, që e pët ndihmojnë po ashtu në pastrimin e ajerit të dhomës dhe eliminojnë bakteret. Qepa përveç përdorimit të gjerë në ushqimet të ndryshme, ajo po për gjenë përdorim të madh edhe në medicinë. Si pas disar studimeve të fundit, rezultonë se disa flet të qepës mund të largojnë temperaturën dhe së mundit të ndryshme brënda pak orëve. Shkencëtarët besojnë se qepa në kontakt me lëkurën mund të largoj mikrobe dhe bakterjet, ndërsa acidi fosforik që ajo lëshon është në gjëndje që të depërtoj thellë brënda dhe të pastroj gjakunë. Shputat e këmbëve janë pikat më të fuqishme të cilat mund të ndikojnë në organet e brëndshme të trupit. Si pas të në zonën e shputave, gjenden baresat të ndryshme nervore që lidhen me rukë të ndryshme në organet e brëndshme dhe janë një nga mënyrat për t'i hapur këtë rukë është duke vendosur qepën në shputat të tuaja. Shkencëtarët besojnë se zonat e refleksive që gjende në këmbë korenspodojnë me organet të ndryshme në trupin tonë. Pranda ju mund të sil një balancë në trupi tuaj në përmjet masajshimi të vëndit të caktuar në këmbë ose në përmjet vendosis të qepës në to. Për më tepër, studime theksojnë se fuqia e qepës shëruese mund të parandaloj për hapjen e gripit, parandalon infekcionet e veshit, të fshikëzës dhe të dhëmbëve. Si të vendos një qepe në qërapën tuaj, gjëja e parë që duhet të bëni është të prini një qep të kuqe ose të bardë organike në fleta të barabarta. Merë disa fleta dhe shtrini në nëshputat e këmbëve tuaja dhe më pasë vendos të një qërapën në mënyrë që të mos të lëvisni gjatë kohës kur jeni në gjumë. Këto janë përdorimet e qepës jashtë guzhine, që nga ullja e temperaturës dhe deri tek bukuria e lëkurës. Qepa është e pasur në oligoelement, si sulfuri, potasiumi, flori, magnezi, kalciumi dhe fosfori dhe vitamina. Enzimat aktive të qepës kanë veti diuretike, purifikuese dhe tonifikuese për aparatin tretës. Normalizojnë florën intestinale dhe pengojnë në rritje në substancave toksike që ndikojnë në shfaqen e kancerit të zorës të trashë. Lëngu i qepës me pak mjalt është një lach kunder infekcioneve të rrugëve të frymëmarjes ju mund të bëni gjithashtu gargar -gar me lëngun e qepës në rast dhe keni dhimbje grykësh. Qepa përmban sulfur, këj fundit nëzit prodhimin e kolagenit dhe stimulon rritjen e flokove dhe pastron fityrën nga aknet. Qepa njëhet si një afrodizdjak shumë aktiv. Ju lehtëson në dhimbje të veshit, Në një lesk të pasër vendos një pak qep, mbaje një gjagjit natës në brendësti të veshit dhe vetit anti-inflamatore dhe antibakteriale të qepës do të parandalojnë infekcionin. Shëron djegjet a akumuluara në guzhin dhe djegjet nga djeli. Qepa do të lehtësoj dhimbje në qast dhe do të përshpejtoj Procesin e shërimit palën shenja Zbe shenjat e plagëve Nëse ju ndodh që të digjeni duke nëzirë tavën nga soba apo duke gatuar në tigan Mjafton të mbuloni zonën e prekur me qep dhe jo vetëm që nuk do të përkisohet por plaga do të shërohet brënda ditës Konsumi i qepëve ndikon pozitivisht në organizmin tuaj duke ju mbrojtur nga virozat e stinës. Qepët përmbajnë në shqyufur minerali cili ka veti antipikstëse. Këto përbërës ndimoj në parendalimin e grumbullimit të trompociteve të gjakut, shkaku kryesor i atakut në zemër. Konsumi i regut i qepëve gjithashtu mund të ullë kolesterolin në gjak, gjë që është e rëndëstishme për zemrën tuaj. Qepa për një lukur të bukur dhe plot shme shkëllqim. Aplikimi i lëngu të qepës në lukur do të bëj që lëkura juaj të jetë më e shëndechme duke parandaluar irritimet apo puqrat. Ullë temperaturën Kjo metod në dukje si një shpike nga gjyshe tona është në fakt një trajtim i pranuar dhe nga mjekët. Para se të vishni që rapet vendosni dy feta qep të prera në shputën e këmbës dhe do të shihni se si do të ullet temperatura për pak minuta. Që të sonë lukurën nga pizkimet, egrerësave apo insekteve të tjera, nëse një bletë, ose grenz, ju pizkon dhe tit anti-inflamatore të qepës do të parendalojnë një reakcion allergjik. Gjithashtu, qepa do të ndimoj duke ullur kolesterolin, përmjërson elasticitetin e enove të gjakut dhe regulon presionin e gjakut, për më te për ato ullin nivelin e sheqerit në gjak ndihmojnë në luftën kunder diabetit të tipit 2 dhe obezitetit Qepët kanë veti të fuqishme antibakteriale dhe janë të pasura me një flavonoid të njohur si kuercentin. I cili është një antioksidant i fuqishëm dhe ka veti anti-inflamatore, që të sonë në dimbjet e veshit, vendose një piesën e brëndshme të një qepe, në veshën ku ndje një dhimbje, lërën i të veproj deri në mëngjesin e ardhshëm, dhimbja do të iksi me magji, lufton ftohjen. Hani një qep të gjallë, sa po të përjeton një shenjat e para të një të ftohti apo gripi, shton një gjengjefil dhe mjaltë dhe pjeni si qaj, trajton kolën, pini lëngu në qepës në mënyrë që të shpëtoni me njëherë nga kolla, Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë, qdo dit kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin të uaj në mënyrë që të informohen edhe shokët të uaj. Falemin derit!